paska ditur hiç. Paska ditur hiç, thot sërish Ermali, në fakt. Ndërsa në këtë foton tjetër, kjo është një makinë, një kamion, okay, teksa transporton kuaj me makinat të ushtrisë. Këto kanë qenë makinat e para në qarkullim në ato vite. Pamjet të makinave ushtarake në vitin 1940 në Tiranë gjithmonë. Ndërsa kjo, një foto shumë e bukur, në fakt, babe e bi duhet jenë, foto e vitit 1944, transporti rrugor në Tiranë. Persona dhe një makinë mbi të cilën qëndron një aparat xhirimi për para vitit 1944. Dhe kjo është shumë e bukur, apo jo? Duhet jenë nga Instituto Luce. Të Institutit Luce. Luce. Ose të paktën xhirimet e asaj periudhe, çfarë kemi parë nga dokumentarët, por edhe emisionet, kanë të gjithë logo në Instituto Luce, pasaj... E vërtet, me gjitha të foto që vinë nga arkivi i shtetit janë këto. Kanë dyshime se kjo nuk është në Shqipëri. Nuk duhet tjetë në Shqipëri, me ndonë, ajo foto? Po. Që sa po pa? Pse e dyshon këtë? Po, nëse shumë herët që të... Jo, nëse mund të aktheni dhe njerë foton, po. Në tërsi, pra, kjo është Fox News, dhe dojnë në makinë, targa, nuk ka lidhe fare me... Qfarë kanë qarkulluar më përpara në Shqipëri, njohë, sepse edhe për shkak të angazhimit më parë në Retro Albania, kemi studiuar çfarë përmban arkivi shtetëror. I gjithë konteksti më duket i huaj ndaj kontekstit shqiptar të atyre viteve. Të duket i huaj edhe konteksti thua, edhe vendi po dhe njerëzit e vesh. Edhe njerëzit. Është hera parë që e has të foto nuk okay. Kam përshtypjen që nuk është në Shqipëri. Mund të mos jetë në Shqipëri, dakord. Foto tjetër kemi regjia? Pamje e autobuzit që bënte rrugën Vlorë-Tiranë dhe Anasjeltas para vitit 1944. Kjo është në Shqipëri është e sigurt. Pas ka qenë dhe me disje, autobuz me disje. Autobuz me disje, jo, e bukur gjithsesi. Se disje kanë gjithë, duhet jetë foto. Pas ka patur disje të bukura për kohën. Mirë, autobuz shumë i lezetshëm në fakt Ermal, apo jo? Foto interesante, zoti Ylli.